Në titullin Miti Chanel, Muzeu i Artit dhe Mjeshtërive në Hamburg shfaq ekspozitën për influencën e krijimeve të Coco Chanel, ku një dhomi dedikohet vetëm fustanit të vogël legjendar të zi. Kostumi me tri pjesë dhe xhaketë pas trupit, çanta lëkurës me zinxhir floriri, janë disa nga krijimet me thjeshtësi të zgjuar të stilistes Gabrielle Coco Chanel, që karakterizojnë lukun elegant deri në ditët e sotme. Moda ndryshon rrufeshëm, por stili mbetet. Ishte një nga motot e famshme të Cocos, që mahniste me markën, por edhe me personalitetin e saj. Por, si do të ishte bota e modës pa ikonën Chanel? Gjithçka filloi me kapelet. Gabrielle Chanel lindi në vitin 1883 dhe pas vdekjes të sëmës më 1895, vajza e re u rrit në një jetimore. Atje ajo mësoi profesionin që më pas do ta kthente në një mit, rroba qepsin. Emrin e famshëm Coco ajo e fitoi kur punonte si këngëtare në një kafene. Dashuria e saj ishin moda dhe muzika. Në vitin 1910 ajo bëri hapin e parë të madh në karrierën e saj. Coco Chanel hapi në Paris një dyqan kapelesh. Më 1913 hapi një butik dhe 2 vjet më vonë një shtëpi mode. Ajo që ndodhi më vonë ishte se femrat në të gjithë botën veshën fustanin e Chanel. Dhe jo vetëm fustane, por edhe kostume, çanta dore dhe stoli. Dhe kush nuk mjaftoi me kaq mund të bënte për vete edhe një flakon parfum i famshëm Chanel numër 5. Me vdekjen e ikonës së modës Coco Chanel në vitin 1971, përfundoi edhe miti i saj. Sidoqoftë, marka Chanel u ngrit sërish në 1983-shin, pasi stilisti gjerman Karl Lagerfeld mori drejtimin artistik të shtëpisë së modës. Kuratorët e ekspozitës kanë mbërgati më shumë se 70 krijime të Coco Chanel. Rroba, kostume dhe stoli do të prezantohen së bashku me fotografi dhe filma historik, përfshirë gëtu skicime origjinale të Chanel dhe të drejtuesit të ditëve të sot me Lagerfeld. Një nga shprehjet e saj më të famshme mbetet ajo ku Coco thekson se nëse vishesh keq, do të mbajnë mend fustanin. Nëse vishesh mirë, do të mbajnë mend gruan. Një arsye ndoshta që krijimet e saj vazhdojnë të jetojnë dekada më vonë.